Në gjuhën shqipe morëm tresha, Jo, në gjuhën nuk maqedonase dëgjoj, katërsha. Unë edhe kur kam thënë lojë, e kam thënë të themi që ti je djalë i hedhur, djalë që të pëlqen të luash, në të në një farë mënyrë. kam. Ne kishim një profesor që Hapësirën e ke lënë. muhabet bënim 4 vite dhe nuk studionim fare. Këtu e kam pasur fjalën te loja, nuk e kam pas fjalën që ti e ke bërë kastile që No, da piccolo mai una ragazza e maturës, mas maturës, do të thonë mas mbrëmjes e pata ty dorën, No perché sei albanese, no perché sei brutto, no perché sei così, no perché sei çka s'kam pas. Mi rrumullaksu ato që të shikoni farë tripi mos me dalë prej Prej ato rrumullakit. E në një farë mënyrë e edhe. besoj. Mami jam Duke mbushur Ma shqiptarët, shqiptarët ja nuk gjesha e pata kalu të shako me Aq shumë kanë pikë në krye dhe që më shqiptarët s'mund me që s'mund me pëlqy një vajzë, që s'mund Pasha zotin, strajnë. I thesha gjithmonë mamit, kush është ajo vajzë që vjen arrin në mua? Ajo se ajo rrinte të thonë, po më më, po si jo, po si jo, si jo, shtëpi, po kush nuk bën ti, e din zemrën që keni, e keni. Dhe Po la jo, marrë nuk vera, kanë dorë, a në të ku pra kanë para 2-3 viteve që Sa isha, a din, na të rritë mendojmë që 25, 26, do të më pas të rritën që A se di për juve këtu matura, Ashtu po është, ne atë kemi festu gjë e shpejt. 10 Po, ditë maturë. Ja ma më theke, jo më sa është herët. S'ta më thonë që 25 do të më pas të rritën. ju më akoma thosha, më po, shumë. Dikush që do Edhe të shkolla me daulle, gjithë ditën do burrin që e ka arritur të plane, do burrin që ka të gjëra të rregull. Unë i thosha nuk jam ai, ka vështirësi që kena pas e mirë. Nëse të po s'ka gjë, sa to bëhen, nuk e din sa e ke arritur, ndoshta një vit. Kur nuk e din jetës si sillet. Ashtu është. Kur. Ka qenë koha më e mirë në gjimnazit. Përpara më mirë. Më një euro e kush e di. Një euro, gjysë euro. Ale sa euro. Unë e kisha problem se isha fëmija parë, Ose mos vlla, mund ju as kishte me më kështu, uqen, vajzat se ma mira. forin një Jo, shit për çdo gjë. absolutisht. Edhe realisht me ta thonë, as nuk e kam Absolutisht. vështirë me ju pëlqy. Edhe vetëm di që kam pëlqy që i kam cek do vlera, do gjona që i kam si njeri. Po s'ka po nevojë që t'ja. Dhe mu më kënaqë dhe më thonë që Do ta dikush pastrosh. në shtatë din pas vlerën, e kupton. As nuk e kum shkel as. Ajo me siguri është doktor që tani nga Bili Sinan. Dikush e kish shkel, i ka ardhi nati me të tregu garant. Megjithatë, mos harro, që këtu jemi në lojë, dhe gjëra duhet i marrësh me shumë Qa rezervë. ditë Klodin më gjes. E di. Sabah, Ky nuk po, Prandaj sabah. shkojmë edhe këmbgul që E çdo po gjë shitet ironia ka shku jashtë, tek jashtë krevati shitet Gertës Ama marrëdhënia e shumë jam vërtetë njeri që reale. besoj njerëzve. E besoj edhe në të mirën, besoj në Do t'i njerëzve, kërkojmë besoj live madh video. Si, po që shu shku po dhe. Hej, ti Klodi më shku me bane. Do e ke përgatit vllai madh i kështu të Ka shkurtër shku për prime kanuat, me Bella. kanuat, kanuat. E ka bë qiqin me sy Gertës s'klan. Ua, vllai madh, të lutem, kush ka rrëshkit ajo Bereqet. që tha Vaj Beni ma atje? luta sot të Bereqet, unë kisha edhe ca topa, tu, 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 tu. Ja, katër topa. Katër topa. A i me Bellën do trofime me Po, era vja sa i ja që të era. Po më trofime me Bellën. Unë se di era. Po vështirë, po vështirë. Be erës të la. Po, pra, se Është rinte. Oj, Benito, po tham se ti e mon keq, se dhon kum pas qenë. Edhe unë e ka një fare ere, se Bella, fare. E ka një fare ere, valloj. Nuk i vjen më era se në brana e moj. Nuk i vjen era. Jo, edhe mu ka mua dhe këtë mura, nuk Kundra i se fare era ere. parfum i vjen. Është akoma te prava. Kupton? Unë e kam super Shef gjërat muhabet, ama akoma te prej Bella se nuk kanë ndjeva sinqerisht aro Nuk i fare. vjen era, është Edhe shumë kur mua interesante. afro hund me hund, fare. Kime A ishte si qim, Sepse si të mund polak, dalësh kush kështu. Jashtë edhe mund të kuptosh gjërat ose të shohësh gjërat komplet ndryshe, po dëmi që mund të kesh bërë Bëja masazh. mund të jetë shumë i madh, kupton? Ndaj saj. Prandaj them që Po shumë ata qefi sa, ka dalë. sa do që mund kemë ndjesi të mirë, të nejtë në dikan, e di ku jena, kupton. po, bravo. Kjo është kryesorja. Edhe nuk mund as nuk e lejoj Prita vetës kqyri me që a muj me kop me shku dy për dur, me ma shtypi se edhe vetë e kom bilin ush mos nej. Si që shu Unë bone, harro apo më krashin që patëm. Krashin që patëm. Se tani më të një brit. Unë e mbajta 24 orë, e testova kualitetin. Se kam harru. A kishe ik brita. Thjesht nuk du që të ndihem keq. Po mos u pëlqen. E ndjeva dhimbjen kur e bëra ashtu. me bukur gjo. O bej, më ke super bel, pasha të zot. Me korsat, po ish mo. Pasha të zot, ke super bel. Ej, shumë se Pak kushtrime, tonifikime, super je. Djem që hanis mi pëlqy femrat natyrale. I, moj, me llafe, sytë prap i hapin të të bëme, që janë pak më të rregullume, më të mbajshme. Për zotin. Qa? Pa mërë tani. Shqip që flas, unë s'jam mashkull, unë jam femër, e kam parë. Ja, po, mua më pëlqejnë femrat pa make-up, të duken natyrale, pastaj kur ecin rrugë i hapin sytë ata që kanë bërë një super make-up të thjesht bazik, ose qoftë pak të ngarkuar se e mban pak veten, e kupton? Ups, sorry. Paktën për shumicën, se një pakicë normalisht. Sa të bukur e jalë.